Përshëndetje, po ndiqni Virtual World, sonja Jeta Kasemi, do të shohim së bashku reagimet e fundit të botën virtuale në lidhje me ngjarjet kryesore, të cilat vijnë nga vendi, rajoni, por edhe në rang ndërkombëtar. Ka pasur shumë ngjarje në fakt, të cilat janë raportuar dhe komentuar në platforma të ndryshme sociale. Aty ku në fakt edhe ne bazohemi për nxjerrje gjitha materialet tona këtu në Virtual World, siç janë platforma X, Instagram apo Facebook edhe YouTube. E në fakt do të ndalemi tek një postim që na vjen nga ish i dërguari specialist i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për rajonin për marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë, bëhet fjalë për Richard Grenell, i cili së fundmi në Michigan ka bërë një takim pikërisht me një përfaqësues shqiptar, bëhet fjalë për imamin e qendrës islamike shqiptare në Michigan, Shuaju Gërguri, një diskutim mes së dyve për sa i përket edhe Donald Trump. Michigan cilësohet si shteti me komunitetin më të madh shqiptar në Amerikë, specifikisht në Detroit. Edhe gjithashtu është i vlerësuar si një shtet i lëkundur në zgjedhjet amerikane, edhe në aktualisht po flasim ka një dominancë të Donald Trump me 3 pikë përpara kandidates demokrate Kamala Harris. Rikuptojmë se kur Harris vendosoi presidentin Biden si kandidatë demokrate në Korik, në fakt, duke se në Michigan, ajo shpërtheu si një raket duke marrë shumë mbështetje. Por, vetëm rreth 20 ditë përpara zgjedhjeve të 5 nëntorit, zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke se Donald Trump e ka vendosur edhe shtetin e Michigan, një shteti lëkundur në ngjyrën e partisë së tij republikane. E do të presim në fakt, shumë interesante përpara edhe se si komuniteti shqiptar paraqitet në këto zgjedhje presidenciale të cilat do të mbahen në 5 nëntor në këtë takim të Richard Grenell së bashku me imamin e qendrës islamike shqiptare në Michigan në diskutimet e tyre për sa i përket edhe qasjes së republikanit në çështjet kryesore dhe pikërisht në mënyrën se si ai qëndron për sa i përket komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të mbetemi në fakt tek kandidati republikan Donald Trump, ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe mbështetja e tij. Mund të themi se një ndër personat që vërtet është i zëshëm në mbështetjen e tij, sidomos në platformën e tij sociale X, është Elon Musk. Elon Musk, një maniak i teknologjisë, pronari i disa nga kompanive më të aktive në kohën që po jetojmë, edhe gjithashtu njeriu më i pasur në botë, është gjithashtu edhe një super donator republikan. Sipas informacioneve të fundit, ai ka dhuruar apo ka mbledhur 75 milion dollar për të nxitur fushatën e Donald Trump në vetëm 3 muaj. Miliarderi ka dhuruar shumën e madhe për grupin politik PAC America, e cila është pro Trump, që vetë Musk ka themeluar, e që po fokusohet në fakt edhe në anketimin e votuesve amerikan për para zgjedhjeve të 5 nëntorit. Rikujtojmë se Elon Musk ka shoqëruar Donald Trump në tubimin e tij elektoral në Pennsylvania, pikërisht aty ku u zhvillua dhe atentati i parë ndaj ish presidentit, dhe në këtë imazh që shohim, është pikërisht Elon Musk teksa kërcen pjesë të tubimit elektoral të Donald Trump. Për të folur për të tjera informacione që janë raportuar në botën virtuale, janë disa video virale të cilat na vijnë nga Turqia lindore, pikërisht në Malatia ku ishte dhe epiqendra e një tërmeti të fuqishëm. Turqia është rënditur nga ky tërmet me magnitud 5.9 të shkallës Richter dhe këto video në fakt tregojnë situata të ndryshme si në rastin e një kolege gazetare në studio e cila është rënditur pikërisht edhe nga lëkundjet e tërmetit të fortë, ndërkohë që të tjera video tregojnë gjithashtu se sa i fortë ishte ky tërmet ku kamerat e sigurisë tregojnë muret e shtëpive të cilat lëkunden dhe objektet që bien në tokë janë këto video virale. Ky është një dyqan, një biznes, pikërisht në zonën afër edhe epiqendrës në Turqi ku ra edhe ky tërmet vërtet i frikshëm. Në mëngjesin e kësaj të mërkure. Për të folur për të tjera informacione të cilat kam lirë edhe shumë kritika. Flasim për kryeministrin britanik Keir Starmer. Ai është një fans i këngëtares Taylor Swift. E ka pranuar këtë gjë, madje ka publikuar dhe imazhe teksa ai ka qenë pjesë e koncertit në Wembley që vetë këngëtari Taylor Swift ka mbajtur, pikërisht përgjatë verës, së bashku me bashortën e tij, në bileta të cilat i kishte marrë falas pikërisht edhe nga këngëtarja. Janë pikërisht ato dhëna të cilët e kanë bërë edhe situatën të ndërlikuar dhe kanë bërë që Starmer të marrë edhe shumë kritika në botën virtuale. Ai, ndër të tjera, mendohet se ka qenë në prapaskenën e koncertit të Swift në Wembley,
Edhe ka shumë pyetje mbi përfshirjen e qeverisë në marrëveshjet e saj të sigurisë. Rikujtojmë sulmin e Southport, pikërisht në një kopësh për fëmijë, në një sallë, në një kurs kërcimi për fëmijë, ku tre vajza humbën jetën si pasojë e një sulmi. Tematika e kërcimeve të kësaj klase kursi për të vajzat e vogla ishte pikërisht Taylor Swift, duke e përfshirë deri në një farë pike edhe këngëtaren e njohur. Ndërkohë që vetë sekretari i financave Nigel Huddleston ka deklaruar për Sky News se për Keir Starmer nuk është një pamje shumë e mirë, pasi ka shumë pyetje përsa i përket edhe përfshirjes së tij në këto organizime të Taylor Swiftit, të cilat janë private. Ndërkohë që Downing Street nuk ka pranuar të konfirmojë nëse kryeministri e ka takuar këngëtare në provaskenën e stadiumit Wembley apo jo, në atë që ishte një koncert sold out, pra të gjitha vendet e stadiumit ishin të blera të rezervuara. Për të folur për një histori e cila është vërtet shumë e dhimbshme dhe na vjen nga rajoni i lindjes mesme. Një histori rrëmbimi e cila përmbyllet pas një dekade. Bëhet fjalë për Favzia Amin Seydu, e rrëmbyer në moshën 11 vjeçare nga shtëpia e saj në Irak, si sklave seksi nga ISIS. Një dekadë më vonë, në moshën 21 vjeçare, Favzia jeton në Gaza, pasi u martua me një 24 vjeçar menzor, i cili dyshohet se ishte antar i Hamas. Ky 24 vjeçar i ndar nga jeta, është edhe babai i dy fëmijëve të Favzias, sot 21 vjeç. Favzia detyrohet në fakt që të lërë dhe ambientin ku qëndronte pasi ishte rrëmbyer si sklave seksi dhe ishte martuar menzor me të 24 vjeçar antar të Hamas të vrarë, për të shkuar në Gaza nëpërmjet edhe tuneleve në toksore, aty ku u prit nga familja e tij, të cilët gjithashtu e torturuan. Ishte një video në TikTok që bëri të mundur edhe shpëtimin dhe lirimin e kësaj 21 vjeçareje. Favzia mori guximin dhe regjistroi një video, të cilën e postoi në TikTok, që u bë totalisht virale. Aty ku kërkonte ndihmë dhe shprehte të gjithë personave që po e shihnin atë video, duke bërë thirrje që të kontaktonin aktivistë të ndryshëm për shpëtimin e saj, një dekadë e rrëmbyer, e abuzuar, e detyruar të martohet dhe me dy fëmijë, vetëm 11 vjeç e rrëmbyer, nga shtëpia e saj ku jetonte me prindit në Irak. Dhe ka qenë në fakt një person shumë i njohur pikërisht për punën e tij të aktivizmit për të shpëtuar të rrëmbyerat gra dhe vajza nga ISIS, i cilësuar në fakt si shlinder hebre, që arriti të realizoj dhe shpëtimin e Favzias. Bëhet fjalë për Steve Maman, që vuri gjërat në lëvizje, e kontaktoi dhe atë dhe ja doli që ta shpëtonte, dhe Favzia tashmë është rikthyer në Irak, ku është me familjen e saj. Fatkeqësisht babai u nda nga jeta 2 muaj përpara se ajo të shpëtohej, dhe Favzia është në pritje të shpëtimit të fëmijëve, pasi djalin edhe vajzën të mitur e ka lënë në Gaza në duart e familjes së bashortit të vrarë, i cili dyshohet se është antar i Hamas. Një histori e cila në fakt ka të nënditur gjithë botën dhe është bërë totalisht virale e raportuar në mediat ndërkombëtare. Në të tjera histori të cilat janë të sapo ndodhura, flasim për aktivitetin e një influencuesi britanik tashmë të ndjerë, i cili njihej pikërisht si një daredevil, një person ekstrem, një person që i pëlqen që të bënte këto veprime ekstreme, duke shkuar në struktura shumë të larta, duke rrezikuar jetën e tij si pasojë e adrenalinës, por njëkohësisht edhe për klikime në rrjete sociale. Influencuesi britanik Louis Stevenson u ngjit në një urë në Spanjë qendrore për një video në Instagram dhe u rrëzua duke u ndarë kështu nga jeta. Në urën Castilla La Mancha, e cila është 192 metra e lartë në Talavera de la Reina, të dielën që lan pas. Ai u ngjit në strukturë pa mbrojtje për videon të cilën do ta postonte në rrjetet sociale. Kjo praktik quhet ndryshe si parkour, ka disa forma dhe emra të ndryshme, bëhet nga disa persona të njohur në botën virtuale, të cilët gjisin struktura të larta pa mbrojtje në mënyrë që më pas
ti postojnë ato në rrjetet sociale për klikime, por gjithashtu edhe për adrenalinën që marrin. Në një deklaratë për mediat britanike, familja e Stevenson të ndjerë ka shprehur se ata shpesh i kërkonin djalit që të mos i kryen të këto veprimtari, pasi herët ose vonë mund të rrezikon të jetën e tij. Një ngjarje që ka shokuar të gjithë shoqërinë britanike. Muzeu i skulpturave prej dyllit Madame Tussaud, ku së fundmi një ndër statuja skulpturat e dyllit është bërë viral për shkak të edhe të krijimit të saj dhe personazh është pikërisht Sir Elton John. Është edhe këngëtari, kantautori i njohur britanik, i cili le të themi është nderuar sërish me një statuj skulptur dylli në Madame Tussaud, por që qëndron pezull në ajër. Kjo vjen në fakt në kuadër edhe të një festivali që do të realizohet Impossible të Madame Tussaud më vonë këtë vit, ku linja do të përfshi Beyoncé-n, Ed Sheeran, Ariana Grande, Amy Winehouse, Freddie Mercury, ZZ Stardust dhe David Bowie. Dhe deri më tani është publikuar ky imazh i Elton John, që është edhe skulptura e dyllit e përfunduar. Dhe për ta përfunduar, do të flasim në fakt për një nga eventet më të shumë priturat të modës. Është një pasarel ku mbledh të gjithë yjet, modele dhe supermodele në një logo, Victoria's Secret. Pas kaq shumë vitesh mungesë, rreth 6 vitesh mungesë, Victoria's Secret më në fund pati edhe premierën e eventeve Victoria's Secret Angels. Në një rebranding, në një rikonceptim të gjithë biznesit të tyre, Victoria's Secret bëri bashkë modele, supermodele të reja të njohura nën kuadër edhe të diversitetit dhe gjithë përfshirjes. Ju kujtojmë se vetë kompania ka pasur shumë kritika pikërisht për mungesë të diversitetit dhe gjithë përfshirjes, të formave të ndryshme trupore, por edhe gjithashtu modeleve të ndryshme. Në këtë stilat të fundit, e cila është mbajtur vetëm një mbrëmje më parë, pam edhe praninë e supermodeleve dhe modeleve madje dhe modele transgjinore, modele plus size. Të gjitha u bëm bashkë, por kjo nuk mjaftoi që njerëzit të kënaqeshin me këtë pasarel të shumë pritur. Nëse përmendim disa nga emrat që janë rikthyer, shohim në ekran, kjo është Tyra Banks. Tyra Banks pas shumë vitesh dalje në pension nga modelingu, është rikthyer sërish. Filata u hap me Gigi Hadid dhe ka pasur shumë kritika nga njerëzit të cilët kanë shprehur, qëndrojmë edhe një herë tek video e modeleve, ju lutem. Ka pasur shumë kritika nga njerëzit të cilët kanë shprehur se Gigi Hadid nuk e meritonte që të ishte dhe modelja që do të hapte këtë super sfilat të shumë pritur, pasi kishte shumë emra si Adriana Lima, Tyra Banks, e shumë e shumë të tjerë që janë super modele për vitesh tashmë dhe legjendare në sfilatat ndryshme, të cilat e meritonin edhe hapjen e sfilatës së Victoria's Secret. Ka pasur shumë diskutime në fakt për një sfilatë të cilësuar si të mërzitshme. Njerëzit kanë shprehur se ishte një event shumë i mërzitshëm dhe nuk ndiqej. Mungonte glamuri, mungonin xixat, mungonte edhe ritmi si në kohën pas vitit 2019, kur është kryer në pakt edhe sfilata e fundit e Victoria's Secret, e cilë rikthehen pas rreth 5 apo 6 vitesh pikërisht të rikonceptuar. Të tjera diskutime pati edhe për performancat në skenën e sfilatës e Victoria's Secret, pikërisht kulmoi Tyla, artistja e re afrikano-jugore, e cila është duke bërë një bum të jashtëzakonshëm shkëlqimi në të gjithë botën me hitet e saj të njëpasnjëshme. Ajo Tyla është cilësuar në fakt si momenti më i bukur dhe kryesor i sfilatës së Victoria's Secret, por gjithashtu ishte edhe Lisa, e cila debuton si një artiste e vetme pas edhe largimit nga Blackpink, grupi i njohur i K-pop, i muzikës pop koreane. Gjithashtu rikthehet në skenën e Victoria's Secret një ndër yjet e muzikës, është pikërisht edhe këngëtarja Cher, e cila performon hitet e saj së bashku me kërcimtarët dhe teksa edhe modelet performonin duke bërë edhe sfilatën e tyre në pasarelën e Victoria's Secret. Ka pasur shumë diskutime në fakt pikërisht mbi këtë pasarel, mbi këtë sfilatë që ishte shumë pritur, por duket se nuk i ka bindur njerëzit sërish. Për emra që u përzjodhën, për faktin se mungon të ajo që u cilësua si glamuri Victoria's Secret, për faktin se ishin përpjekur më shumë se ç'duhet për të qenë gjithë përfshirës edhe për të pasur diversitet, por nuk ja kishin dalë. Po ju si mendoni, në fakt pasi keni ndjekur edhe këto momente të shkurtra të eventit të Victoria's Secret, opinionin tuaj mund ta lini pikërisht në rrjetet tona sociale, Facebook, Instagram, YouTube, mermin ABC News of Benja, aty keni hapësirën e komenteve, por gjithashtu ju rikujtoj se të gjitha këto lajme edhe shumë të tjera mund t'i ndiqni në Koreale në
Figurave, faqen abc.news.pl. Mund të na ndiqni në radio në frekuencën 105 FM, por mos u ndani nga ekrani ABC News. Bashmirëpafshim. Jetë të heqin, pa të shirushëm, nën grada.